Fix në orën 5:23 të mëngjesit thirrja u bë. Allahu akbar, Allahu akbar. Këtu në xhamin e madhe në Prishtinë, qindra besimtar musliman erdhën ta falin namazin e festës së Kurban Bajramit. Të gjithë prapa hoxhës filluan këtë ceremoni. Kur falja namazit nga imami përfundoi, fjalën e mori kryemiftiu i Kosovës Naim Tërnava. Në mesazhin rituar besimtarve, tha se kjo fest bën bashkë të gjithë, pa dallim. Islam e fe hyjnore nuk thret për luft, për përpaqe, është kundër gjakdeljes, vrasjeve, torturave, dhunimeve, shkatërrime të infrastrukturës që njerëzit me mund e kanë gritur për të bërë një jetë sa më të qetë, më të lumtur. Tërnava bëri thirrje edhe që të mos harrohen ata që janë në nevojë në këtë ditë feste. Mes prerjes së kurbanit, të gëzojnë fëmijët në nevojë, jetimet, qytrezat e tyre së paku për këtë festë jetë begat. Me përfundimin e fjalimit të tij para xhamatit, edhe festa filloi. Të gjithë filluan të ja urojnë njëri tjetrit ashtu siç rëndom, praktikohet nga besimtarët pas ceremonisë së faljes. Bashkësia Islame e Kosovës pas orës 9 vazhdoi me pritjen tradicionale për festën e Kurban Bajramit.